Por, e veçantia e Poliçanit ishte që në momentin kur vendosi do themeloj si kombinati, u krijua gjithë infrastruktura që të krijoj qyteti. Pra se do banonin, do sillesh njerëz. Pra, fuqia punëtore nuk ishte aty. Fuqia punëtore u soll aty. Poliçani, më mend që sa herë shkonin më përpara, në qoftë se në çdo qytet i kishte shkollë të mesme, gjimnaz, edhe shkollë bujqësore, këto ishin dy specialitetet, në atë kohë, poliçani kishte gjimnaz mekanik. Që duheshe pra, për përgatiste, mekanik, tornitor, pra, i përgatiste që në arsimin e mesëm, që kombinatit kishe lënë në bazë, se mos fuqimtore. Pra ndaj e i ka patur diku të 3800 punëtorë. Imaginoj që aji e mbante me bukë gjithë atë. Tanë ti e një shumë mirë, edhe do shte gjëndër aktuale të kombinatit, a është e mundur i këthime në punë? Shiko, për fatë mirë, unë kisha ko pa hyrë mbas viteve, pa fillim viteve 2000, dhe aty sa policanit vazhdojnë të ishe në aktivitet. Goditje me ndoj përfundimtare, policanit ja dha Gërdeci, që të krijoj infrastruktura për Gërdecin, pra që t'ishe vënd afer aeroportit të rinasit ku të bëjë transporti, dhe afer kërë qytetit. Atere, ata që dritoni kombinatin e policanit, bën një raport dhe thanë, kombinatin e policanit nuk ka kapacitet për të bërë demontimin e municionit. Në fakt është e kundër ta. Kombinatin e policanit, jo vetëm që e ka gjithë infrastrukturën, po e ka kaq të mirë organizuar, sa edhe nëse ndodhë një aksident, si që ndodhë në Gërdes, në polican mund të dëmtoj vetëm një person. Asnjë nuk do të asgjë shumë. Se ishte e betonuar, e blinduar, e ndarë me sektorë të veçantë, pra ishte krijuar gjithë infrastruktura që edhe nëse ndodh në rastin më të keq, jo që aty ishte planizuar çdo gjë deri në detaj, se aty ishin pajisit, ishin ekspertët për ta bërë atë punë. Pra, ne përfunduam nga një kombinat i cili ishte i trajnuar, specializuar për demontim, e nxorëm në një aty në ajër të në hapësirë të lirë aty, edhe mblodhëm punëtorë lart e poshtë, krijuam Gërdecin. Pra ky ishte, por nxjerrja është lo sepse nëse demontimi do kishte shkuar si aktivitet, sepse te aty demontimin bëjnë policanë, do të kishte shkuar në demont, në gjithë Republikën. Gërdeci kishte shkuar aty. Do merrte në policanë, po në atë kohë kishte demontim edhe në vendin tjetër, po ta çoje aty, ti do mbaje me punë uzinën, do mbaje me punë qytetin. Se s'kishte mundësi tjetër, se industria ushtarake e Shqipërisë kishte ndaluar se funksionari, Shqipëria po aspironte të hynte në NATO dhe kërkoj një armatim europian, ne kishte një armatim blindor. Ndërkohë, ajo që kam vërej aty, sigurisht në 97 edhe një godit e tjetër, u godit dhe ajo lëndë e parë që ke ngelur në... Unë mbaj mend që aty ka qenë lëndë e parë për shumë kohë, ka qenë ato fletët e bakrit që vinin për industrinë, po ato kanë pasur edhe përqindje sepse ka qenë bakër i cilësi shumë të mirë dhe ka pasur përqindje ari. Dhe ato që në pjesë e mirë aty janë grabitur dhe janë shitur. Zhiva ka qenë një hetim tjetër që është bërë atje, grabitje e zhivës kuqe, se ajo ishte e kushtueshme, siç thuaj. Pastaj më mbrapa fillon të grabiteshin makinerit. Uzina u la në mshirë të fatit, qeveri donin të ahisin qafe, sepse si mbas tyre kishte kosto të lartë të mbaja të qytet. Në fakt, mbyllja e kombinatit, zore jashtë lojë qytetit. Sot, nëse shkon Poliçan, Poliçani është për mua një vend, kush nuk ka nerva dhe nuk ka parë në këto filmat e viteve 60-70, mund të shkojnë Poliçan se ati ka me ngjyra, dhe filmat e mbardhezi, kino studios, dhe në Poliçan është një qytet tipik, duke si u ora, ka ngellur në vitin 1970, është një qytet që të shikon edhe njërëzit kur dalin, se moshat e vjetra që kanë punuar në zë, janë fix, identik si që kanë dalin atë ko, është një qytet që del fillon nga ora 7 deri në 12 në drek, në 12 njerëzit zhduken, është bosh deri nga mazite, mazite dalin një herë prap. Është një qytet që ti me një kafe mund ta marrësh me 200 lekë vjetra dhe një tekë rakë.